Për shëndetje të për zemër të të ndëruar shikues të Art Motion, pas shumë sporteve ekskluzivisht që kanë ardhur në Art Motion gjatë gjithë sezonit, edhe sot pra do të kemi një ngjarje tepër të rëndësishme, fillimisht ta respektojmë himnin shtetëror të Kosovës. Pas himnit shtetëror të Kosovës e vazhdojmë pra me këto hyrje. Pra do tjetë kjo në një ndeshje midësore në tërmjet të skuadrave që do të prinë kapitenët Granit Xhaka dhe Milot Rashicës për nderë të 20 vjetorit të qlirimit të krye qytetit tonë. Dhe kjo përbalje është si dëshmi e organizuar nga komuna e Prishtinës bashku me Art Motion, pra si dëshmi e një feste të vërtet sonte dhe me mua në komentim sot do tjetë kolegu Jona Jeti. Në cilirim që për e të parë për mujme pas një mundësi me bashkomentu një ndeshje që ka me qenë spektakel me shumë gola, kështu për e parashikoj i përmende organizatorët komuna e Prishtinës dhe kapiteni në ndeshjën e sokve Granit Xhaka. Kujtojmë që trajnerët e skuadra e Xhakës është afrim Tovorlani, ndërsa asistent Shpend Ahmeti. Ka filluar pra kjo përbalje për t'ju informuar që pjesët do të zhvillon jo si kurse në futbol të regull të themi 35 minuta do t'jetë një pjesë që do të zhvillot. Ju mbeta borë që allon t'ju them shumë shpejt futbolistët apo të gjithë pjesë marësit që sigurisht do t'luajnë tek ekipi i Rashicës është Bisar Bekaj, Ermin Lenjani, Milajm Humolli, Armen Dalku, Erol Saliu, Shefki Kuqi, Led Rivula, Milot Rashicës i kapiten, Suat Keqi, Lirdon Leci, Blero, Gjevdet Lumnica, Driton Krasnici, Azem Ameti, Mirsad Rashica, pra vëllau i Milotit dhe boksieri Haji Krasnici. Do të shojmë këtu ekipin e Rashicës. Milot i këthyër shumë prapa. Lenjani është në sol. Ja, thash Rashica me topin. Një edicion fenomenal i Rashicës. Ja, shikoni, reagon Meda duke u penguar, duke penguar vetën në fakt. Dhe Gens Nuza kërkon karton të verdh Lenjani. Edhe Meda, për ju që nuk e dini, ka qenë futbolist. Ma djethuet që ka qenë futbolist me shumë talent, por një lëndim që kishte pësuar, ja kishte përfunduar karjerën para kohë. Ja, një goditje e Rashicës dhe një me zero. Minuta 5, Lenjani e parashikove si favorit Xhakën. Ja, me një rotullim me i gëzot e mirë Lenjani. Ndër prerja parë dhe mund të themi ndoshta aksioni parë. Dhe krejt atributet i shkojnë Medës, këtu që nëzirë një fall duke u rëzuar vetë. Në praformën e Rashicës, si do mos në dy ndeshjet e fundit të përfaqësuesës e Kosovës ndaj Malit të Zi dhe Bullgarisë, dhe në ndeshjet e dy natyrisht që djemë ta në lumë të ruan me atë fitore në Sofje. Muarem Sahiti tani e gjenë opësiren akoma, nuk i ka ruar. Bekaj a e mëshoja e lakë nuk është në rëzini një me një. Dhe tani jemi barës, Jonin një me një. Ja, ka fillu, ke fillu me Busqesha dhe ti një me një. Ja, Busqesha më në fund. Një me një, Muarem Sahiti, dem selektori. I gëzuar pasi, dyshim. Dem selektori Kosovës. Di që për, ja shojmë, nuk e pritë ndoshtë asë Visar Bekaj që të shkoj afer shtyllës e majtë. Kalem Ala Ronaldinho i... Meda u dërzua pas 10 minutave, me gjas nuk kam vëras bund. Duat të përmendim që... është minuta e 10, lire më falë, do tjetë duar të rgitja për legendën Fadil Vogri. Po pra, të gjithë në kontroni.
ndryshimi emocionuar Gramoz Vogri. Për që fot nga të gjithë Gramozi. E din se qfar babaj ka pasur njeriu. Kryesor për lumë të rinë që për nësien për vazhjusja Kosovës pas një dyshim. Lirem një seri shumë e mirë, 14 ndeshje pa humbje. Një organizim, një dashuri e madhe nga e për vazhjusja Kosovës. 14 ndeshje pa humbje si asë kushtjetën në Evropë. Në Evropë. Dhe paramendoni këtë gjahë. Kjo është ajo që ka nga ka lëmë Fadil Vogri dhe shumë mirë që kjo stadion tash do të mbaj emrin e ti. E ka merituar pa dyshim. Ditja nga spikeri oficial Gjurim Dema. Po nuk e din që është larga e pozitja. Faullat qenë kanë papare sa. Me stil të medës edhe njësi. Vetëm Rëdzau edhe Gjens Luza qenë kanë në formë. Do të qojmë sa do tjetë gol. E do tjetë graniti me sa duke taj që do të gjuaj nga... Po ka kontë edhe nga publiku. Do të gjuaj tjetë dhe lira. Të shumë... Pra fia gjujti se lira joni se e thash një thënje që përdoret në basketbol. Të shumë këtë goditje të grani gjakës. E vetëm shikoni murin aty. Goditja e rëzikshme e granitit. Sa për të qenë interesant vetëm Haji Krasniqi të dalë në... Edhe unë deshën të... Buzë gjeshje blerës edhe këti mjaftuan 15 minuta. Unë vazhdoj të mirët me terminet e futbolit dhe përkrajën e Barcelonës. Ndërko futët Brazilianin nga Prishtina, Letrinho, Vula. Për ndryshe, disa erë kam pas të mundësi të luaj me të basketbol, se Ismet Munishe dhe Shpend Ameti ishin në një ekip si trener të shumë Gjaka. Ja, nuk shënën. Pa dhe përbal Lecin, a njerë Gjaka, po kërkohet goli, goditja ngaj. Të shojmë, Gjaka, Gjaka dhe më në fund, Dardan Berisha. Dardan Berisha me treshe e kalon në e përsi. Dardan Berisha për 2-1 e përmenda pra që... Dhe më duke që ishte gol me gabim personal. E përmenda që karierën kështu sportive ka njësër si futbolist, madje babajti ka qenë futbolist. Kaluajtur edhe për Budućnostin, ja shikoni, mjaft mirë e ndjeki, kësa radhe edhe Iku, edhe Afsajit dhe shënoj për 2-1, 2 Gjaka, 1 Rashica. Pjesa parë, mi sa duket, ka përfunduar, po, jemi në minutat shtesë të pjesës e parë. Isha duke thënë, mirim, ndoshta nuk... Ja, qëfar pasimi mirë, Haji Krasniqi, një tentim ekzibicional. Ja, përfundoj, ndova që Gjens Luza ka arru orën dhe vjullë të pjesa e parë. Pra, 2-1 rezultati për skuadrën e Gjakës. Vërtet, u munduan të dy ekipët që të bëjnë shfaqje atraktive për publikun e pranishëm në Fadil Vogri dhe për gjithë shikuesit që janë duke shikuar drejt për së drejti këto përballje për mes Art Motion, mes platformës dhe faqës Art Motion në Facebook. Joni, skuadra shkojnë në pushim, dërsa në pushim dhe shkojnë edhe ne pak sa. Maki po të që gojnë me anjës ljojës. Maki.
Kaluar Dardan Berisha apo më ndryshe kapiteni i pasimi tani Rashica pa Rashica e do të shkojë Kuçi ta shojë do të ketë fejs po Shefi Kuçi 2-2 e kemi pritur këtë të gjithë kënaqësi për ta parë edhe kët lloj gëzimi në fazën trokasin edhe ne Shefi Kuçi me një karrierë fantastike prej futbollistëve të parë Kosovar që ka luajtër në Premier League. Shukojmë aksionin pasim fantastik Jazem Ahmetit. Rashica natyrisht duke u treguar super bashletar për të pasuar. Ndoshta ka mundur vetë dhe ja e kërkoj dhe Rashica këtë. Se ardhur për të pas kujtë së mirë që ka treguar. Edhe për ty për të kaluar sërish ekipi jetë në avantaj. Shpresa ti kam të Muaremi. Dhe shojmë diçka më aktiv ekipi Rashicës. Duket që ismet baba Munishi. Ka për instrukcionet e ti, e kjo është pritur më së shumti, për da të reguar klasin e ti Milot Rashica. Dhe është një gol i pozitës, së golin në Bulgari, Joni. Par dyshim, e aty në atë golin e përsi, se në hati shumë mirë gabimin në mbrojtis tu, bërë një pranim të mirë pas topit sërish, Azem Ahmeti, shikoni pranimi me të parën, gjuajtja këtu, Fatos Sinani, nuk ka pasur gjasa, jo vetëm kë, kisha me thënë lirim. Replay, replay. Joni e përmanë edhe klanin, këtu klan Kosovën pra, dhe duhet të thejmi që artë moshën klan Kosovët, të gjithë jemi një pra. Jemi një shpi me dy dyrë, për ata që duhet me ditë. Gjaka, pritë të ashtë goditja ti. Gjaka, të gjithë, Gjaka po kërkojë goditja me ti. Gjaka pu. Qëfar knacije ta komentosh momentin kur të shënon Grani Gjaka një pësë është ndeshje revjore. Knaci, po jemi barës retre. Knaci, e dy fesh për ty. Në këtë rast, ja, gëzimi ti që na fërësh, këtë ka përëndaj servis. Na emocionon të gjithve. Na kujtën ndeshjen kush Zvicra për pakson nuk në vanë do një sunë në zamër me gullat e Grani Gjakës edhe të Gjerdan Shaqirta njerë këtu. Më mirë mos tentën të portieri ti zgjas të duartë, sepse do të mund të gjësësi fitorën. Pra mentalitet fituesi. Gjaka, sërish përkërkohet, gjuajt jetë e ti. Dhe Rustemi. Jo, në fakt thashim, falni se numri 2 është i dyfisht të ekipja. Gjaka. Double dysh. 4-3, ja, shumë, Rustemi dhe Thashi afer, 2-2 shot, Armen Thashi. Në dua të ma kumëtosh rezultatin, Joni. 4-3 për Gjakën dhe për ty, por, dhe të shumë, po pres një iniciativ tash pas ti golit e përsis të ekipi i Rashicës. Fetau nuk arrin të gjuaj, pyet Ismetin. Ja, shikoni një moment fantastik, shikoni qëfar adhuruesi, ka Granit Gjaka, është futër në fush dhe... Ja, premtoj edhe fa... Jo vetëm ne, ja dhe njerë këmë momenti shikoni. Këto mund të shohim lirim kur në fush... Shtu që ja pa shajrin... Ja, ja, përësit tona, vazhdojt jem ende me ekipin e Rashicës, të shohim... Jam duke shikuar semaforin... Krasniqi. Sulmë për ekipin e Rashicës që tashmë bashkë me Gjakën. Uuu, keqi. Apo nuk ishte në faktu në këtë akcion keqi, ishte sërish Krasniqi. Ja të shojmë, mundësi e mirë, Dalku. Lenjani. Nuk pati shënim. E ndërhyn, bashkëlojtari i ti të përfaqësuesja shqiptare. Mergim Mavraj. Nuk e pas ka prej për fare. U duk në shikim të par. Solmiri për shokët e Gjakës tashmë, sepse aji po pushon. Javënale e mirë. Lenjani. Shumë do të kemi parazim. Lenjani dhe Mavraj. A ka shënuar vetë Lenjani. Nuk kemi
pozicioni është ojë goli, pranohet barazot rezultati 4-4. Kanë vendosur të naknaqin dhe të nalën në vazhdimin, ndoshta apo në penalti direkt, si që përmendëm, dhe t'jen penalti, sepse kanë edhe angazhimet e tyre të gjithë ta prezenializimi për të përfunduar 4-4, dhe kështu është më së miri, lirim që edhe unë dhe ti ta shohim se cili do t'jetë fituesi. Këtu teksa disa fëmi jam synë në fushës. Atërështë fëmijët janë entuziast vjoni dhe nuk e kanë idejnë mësa duket që ndeshja do të shkojnë në penalti. Si pas... Apo të shojmë se qëfar do të ndohë, tani... Ja. Ja, konfirmon edhe spikeri oficial që do të ketë penalti. Pra presim penalti. Shikoni se qëfar entuziasmi me dres të Bazelit duke kërkuar foto me Milot Rashicën. Me atë vërtet tha futbolist. Jam duke përjetuar edhe momentet sigur se futbolistët evropian dhe botror. Të kujtojmë që Milot Rashica ka ardhur nga futboli kosovar, pra. Nga spektakël, lirim, shpesojmë të naknaqin edhe penaltit në format të nëshme. Joni është knaci shumë e madhë të shikon shta fëmi duke vrapuar nga fushën e stadionit Fadil Vokri. Kemi par pamjet të tila shumë kur, si të themi kështu, fëmijët vinë ta përshëndesin idhullin e tyre dhe më pastaj bën vetë futbolist apo arrin diçka shumë të madhe në jetë në profesion e tyre. Shumë shpesh kemi par. Kemi pasur raset e tila të pa numër të dhe shpesojmë që në të ardhmen të dalin futbolist të klasit, të Milotit, të Dardanit, të Gjerdan Shaqirit, të plotë ja, superiorit. Ja, me përcjeli do të kaluar deri në... Me përcjeli, ja, për shëndetën. Është edhe Arben Zhjeqi aty që me siguri është edhe në stafin e organizatorve dhe ka shvizuar që tjetë edhe pak si futbolist i kujtoj kohët e ti. Por deri sa të largohen ata që futën në fush, nuk do të ketë ekzekutim të penaltive. Nuk e ditur që lirim kjo është një ndeshje mitësore, reviale, si të doni, ma dje dhe bamirse. Këtu peka lëshuar edhe sigurimi, sepse në ndeshjet zyrtare kemi qenë dëshmitar, nuk ka asë një levizje rallë në të futë, dikush, sepse denimet e dim janë të mërshme. Joni, unë akoma nuk jam duke kuptu se a do të ketë penalti apo jo,